fragmente nga jeta e sahabëve. Numan ibn Mukarin el Muezin. Imani, besimi ka shtëpi, por edhe hipokrizia ka shtëpi. E shtëpia e Beni Mukarinit është njëra nga shtëpitë e besimit. Abdullah ibn Mesudi. Shtëpia e fisit Muzein shtrihet afër Jethribit, në rrugën e gjatë në mes të Medinës dhe Mekës. I dërguari i Allahut kishte migruar në Medinë. Lajmet i vinin pa ndërprerje fisit Muzein për vizitorët e hershëm dhe udhëtarve. Për të dëgjoheshin vetëm fjalë të mira. Një mbrëmje, kryepari i fisit Numan ibn Mukarin el Muezin ul në log me vëllezërit edhe pleqtë e fisit të tij dhe u tha: "O burra, për Allahun ne nuk kemi dëgjuar për Muhamedin tjetër përveç se fjalëve të mira. Thirrja e tij nuk është gjë tjetër përveç se thirrje e mëshirës, bamirësisë dhe drejtësisë. Vallë, po ne ç'po bëjmë? Po presim akoma ndërsa njerëzit garojnë tek ai i parreshtur?" Pastaj vazhdoi dhe tha: "Unë për vete kam vendosur të shkoj herët tek ai në Agim, kur të zgjohem. Kush do të më bashkohet, le të përgatitet." Fjalët e Numanit i prekën zemrat e fisit dhe sapo ja dha agu i mëngjesit, ai vuri re se 10 vëllezërit e tij dhe 400 kalorësit e fisit Muzein ishin gati që të shkojnë me të në Jethrib për të takuar pejgamberin e Allahut dhe për të pranuar fen islame. Ndonë sa të vit kish mbajtur moti that që nuk kish lëm pikë qumshti as bim, pasoja këto që i ndjeu Muzeineja. Prap se prap, Numani kish vendosur që t'i prija ti grupi dhe të shkoj tek pejgamberi Allahut pa marrë me vete asgjë për të dhe muslimanët. Megjithatë, Numani bëri një qark rreth shtëpisë së vet dhe shtëpive të vëllezërve të vet dhe mblodhi ato që kishin mbetur nga plaçkat e luftës dhe shkoi me to tek pejgamberi Allahut. Ai dhe të gjithë të tjerët që ishin me të deklaruan para Muhamedit alayhiselam se e pranojnë fen islame. Banorët e Jethribit u gëzuan shumë për ardhin e Numan ibn Mukarinit me shokët e tij. Kësaj nuk mbeti shtëpi arabe pa u pranuar fen islame prej tij, nga 11 vëllezërit e lindur nga një baba dhe një nën. Së bashku me ta, fen islame pranuan edhe 400 kalorës. Pejgamberi fisnik u gëzuar shumë që Numani pranoi fen islame. Por disa beduin besojnë në Allahun edhe botën tjetër, dhe atë që i japin e konsiderojnë si vepër të devotshme, i cili i afron tek Allahu, dhe me këtë veprim janë të denjtë të nderohen me bekimet e pejgamberit alayhis salam. Vërtet ato veprime i afrojnë ata tek ai. Allahu së shpejti do t'i përfshijë në mëshirën e vet, sa i falë dhe është mëshirë plot. Et-Teube 99. Numan ibn Mukarini ju bashkua radhëve në flamurin e pejgamberit Allahut. Ai mori pjesë në të gjitha betejat e tij, në të cilat tregoi trimëri dhe vendosmëri të rrallë. Kur halifatin e mori Es-Sidiku, Ebu Bekri, ai dhe fisi i tij Beni Muzein qëndruan besnikërisht. Ata luajtën rol vendimtar në shkatrimin e renegatave dhe tradhtarëve të fesë islame. Kur halifati kaloi në duart të El Farukut, Omerit radhiyallahu anhu, Numan ibn Mukarini kishte për të kryer në kohën e tij një detyrë që historia ende e përmend me fjalë miradije dhe mirënjohje. Pak para betejës së Kadisis, Saad ibn Ebi Wekasi, komandanti i ushtrisë muslimane, dërgoi një delegacion te Kisra Jezderxhudi, në udhëheqjen e Numan ibn Mukarinit, për ta ftuar atë popull në fen islame. Kur arritën në kryeqytetin e Kisras, në Medajn kërkuan në leje që të hynë dhe u lejuan që të hynë. Pastaj ata ftuan përkthyesin dhe i thanë: "Pyeti çka ka shtyrë që të vinë në shtëpinë tonë dhe pse dëshirojnë që të ne luftojnë. Mbase ju nuk e keni lakmi edhe keni marrë guximin të bëni sfidë për shkak se ne kemi larguar vëmendjen tonë nga ju e nuk dëshironim të sulmojmë." Numan ibn Mukarini ju kthye personit që e kishte pranë i tha: "Nëse dëshironi, po ju përgjigjem atyre në emrin tuaj. Nëse ndonjëri prej jush dëshiron të flasë, le të urdhëroj, ta dëgjoj." Ata i thanë: "Pra fol ti." Pastaj u kthye nga Kisraja mbreti dhe i thanë se ky njeri flet në gjuhën tonë, pra dëgjoje se ç'thot. Numani falenderoi Allahun dhe madhëroi atë.
ja bëri bekimin edhe përshëndetjet e Allahut të dërguarit të ti dhe tha: Allahu pati mëshirë ndaj nesh, ndaj na i dërgoi një të dërguar i cili na urdhëron për gjëra të mira dhe na urdhëron t'i bëjmë ato. Na njofton për gjëra të këqija dhe të dëmshme dhe na i ndalon ato. Ai na ka premtuar se nëse i përgjigjemi në të gjitha ta që ai na ka ftuar, Allahu do të na sjellë të mira në këtë botë dhe në botën e ardhshme. Nuk kaloi shumë kohë dhe Allahu na ndihmoi t'i përballojmë vështirësitë dhe na solli begati. Na këndeli nga sjelljet e çoroditura dhe na përudhi në sjellje me edukat. Çrënjosi armiqësit tonë e na solli mëshirë dhe kultivoi vëllazërim. Ai na ka urdhëruar që t'i ftojmë njerëzit tek ajo që është më të mirë në tyre. Dhe këtë apel po e filloj me fëmijët tan. Ne po ju ftojmë të pranoni fen ton. Ajo është fe që na udhëzon të bëjmë mirësi në tërësi. Dhe për të njeriu gjen kënaqësi dhe motivim për jetë. Ajo flet keq e më keq për gjërat e shëmtuara dhe na e tërheq vërejtjen që të mos i punojmë ata. Ata që besojnë, i nxjerr nga errësira e mosbesimit dhe dhuna e saj në dritën e besimit dhe në drejtsinë e tij. Nëse ju na përgjigjeni pozitivisht dhe pranoni Islamin, ne po ju lëm librin e Allahut dhe po ju angazhojmë të gjykoni sipas dispozitave të tij. Ne po largohemi dhe po ju lëm rahat me hallet tuaja. Nëse nuk pranoni fenë Allahut, ne do të marrim nga ju tagrën, xhizjen dhe do t'ju mbrojmë. Nëse refuzoni xhizjen, do t'ju luftojmë. Ai u mërdhes nga zemrimi nga fjala që dëgjoi dhe tha: Unë nuk kam parë popull në rruzullin toksor që ka qenë më kryenesh se ju. Me numër më të vogël, aq i përqarë dhe në gjendje kaq të keqe. Ne ua kemi besuar çështjen tuaj prefektëve të rrethinës dhe ata do të merren vesh me ju. Pastaj ju ul pakës tensioni dhe shtoi: Nëse është nevoja e ngushtme që ju ka shtyrë të vini këtu, po ju japim ushqim gjerësa t'ju vi bereqeti në shtëpitë tuaja. Do t'ju veshim juve dhe popullin tuaj. Kemi imëruar nga mesi ynë një prijes i cili do sillet butë ndaj jush. Një antar i delegacionit reagoi në atë mënyrë sa që zemrimi mbretit sërish përtheu dhe tha: Po të vritëshën emisaret edhe unë do t'ju vrisja. Çohuni prej këtu, se nuk keni ç'kërkoni tek unë. Të njoftoj një prisin tuaj se unë do të dërgoj Rustumin, komandantin ushtrisë persiane, që t'ju luftoj gjersa Tavaros atë dhe juve së bashku në hendekun e Kadisis. Pastaj urdhëroi që sjellin një grusht të dhe, të cilin ja sollën. Ai u tha njerëzve të vet: Dërgojini të më i madhi i tyre. Po para juve çonje që të shojnë njerëzit gjersa të dalin ata nga portat e krye qytetit të pushtetit ton. Ata pyetën delegacionin: Kush është më i respektuari prej jush? Asim ibn Omer ju ofrua atyre dhe u përgjigj: Unë jam. Ata i ngarkuan me mall gjersa dolin nga qyteti. Pastaj ai ia ngarkoi atë deves për të ngarkuar Saad ibn Ebi Wekasit dhe e përgëzoi se Allahu do t'i hap muslimanëve portat e Persisë dhe do t'u bëjë të mundur t'i qeverisin ato troje. Më pas u zhvillua betejë e Kacijes, hendeku i së cilës mbulua me mira kufoma të njerëzve të vrarë, jo nga ushtria muslimane, por nga ajo e Kisras. Persianët nuk ju nënshtruan pushtimit të Kacijes. Ata bashkuan në radhët e tyre dhe mobilizuan forcat e tyre, derisa numri i tyre shkoi në 150,000 luftëtar. Kur El Faruku, Omeri radiallahu anhu, mori lajmin për këtë mobilizim të madhë, a i vendosi të shkoj edhe vetë t'i bëj balë kësaj sfide të madhe. Por masa e muslimanëve hodhi poshtë një vendim të tillë dhe i propozuan të dërgojnë një komandant të besuar për të kryer këtë mision të rëndësishëm. Omeri tha: Më tregoni ju njeriu që ta angazhoi në atë front. Ata i than: Ti më së miri je një ushtrinë tënde, o prijesi muslimanëve. Pastaj e vazhdoi: Për Allahun, unë do t'a angazhoj në krye të ushtrisë së muslimanëve që kur të takohen të dy palet luftuese, do tjetë më i moshuari. E aji është Numan ibn Mukarin el Muzeni. Ata i than: Ai është komandanti qëlluar. Ai shkroi Numanit edhe i tha: Nga shërbërtori Allahut Omer ibn Atabi, drejtuar Numan ibn el Mukarinit. Pas përshëndetjes, tha: Më kanë arritur lajme se grupet të mëdha të persianëve janë të buar rreth jush në qytetin Nehawend. Kur të arri kjo letër imje,
nisu për atje me emrin Allahut, me ndimin e ti dhe me muslimanët që janë me ty. Ata mos i vënë në pozitë të vështirë, në mënyrë që të mos pësojnë se një musliman është më i dashur për mua se 100.000 dinar. Numan ju përgatit më ushtrin e ti për të ballafaquar me armikun. A i dërgoj për para një pararoj kalorësish për të vëzhguar rrugën. Kur kalorësit ju afruan Neha Wendit, kuajt e tyre undalen. I shtyn ata, por nuk u nisën. Kalorësit zbritën për të mësuar se çfarë ndodhi me kuajt e tyre. Në shputat e këmbëve të tyre gjetën thele hekuri, të cilat u ngjanin majave të gozhdave. Ata shikuan terrenin me çrast pan se si persianët kishin shpërndar gjëmba në përshtigje që shpjenin në Nehewand për të penguar kalorësit edhe këmsorin që të mos hynë në qytet. Kalorësit vëzhguan e njoftuan Numanin se çfarë kishin parë dhe kërkuan nga ai që të japë mendimin e vet për atë çështje. Ai urdhëroi që qëndrojnë në vendet e tyre dhe të ndezin zjarrin natën me qëllim që armiku t'i shoh ata. Në atë rast, ata stimuluan se po friksohen dhe si gjoja janë para një disfate, ndaj shprehen dëshirën për t'u bashkuar atyre dhe kërkojnë që t'ua heqin gjëmbat e hekurit që kishin vendosur. Kjo dredhje kalorësve musliman ndaj persianëve u shkoi për dorë dhe shpejt pan pararojën e ushtrisë muslimane duke ecur përpara tyre të mposhtur, gjerësa dëgjuan punëtorët e tyre, të cilët i pastruan rrugët nga gjëmbat. Muslimanët ju vërsulën atyre, i sulmuan dhe i pushtuan në të shtigje. Numan ibn Makarin u stacionua me ushtrin e vet në lartësin e Nehawendit dhe vendosi ta befasonte me sulm armikun e tij. Ai u tha ushtrisë vet: "Unë do t'ju thërras me zë të lartë 3 herë. Kur ta madhëroj Zotin për herë të parë, le të vihet në gjendje gatitshmërie ai që nuk ka qenë i përgatitur. Kur ta madhëroj atë për herë të dytë, le ta ngjall secili prej jush armën në trup. E kur ta madhëroj atë për herë të tretë, unë do t'i vërsulem armiqve të Allahut. Pra, vërsuluni edhe ju me mua." Numan ibn Makarin mori tre tekbiret e tij dhe ju vërsula radhëve të armikut, por siluani. Pastaj i vërshoi sa kaq ushtria muslimane Musilumi. Në mes palëve ndërluftuese u zhvillua një betejë ashpër, për çfarë historia ka dëshmuar rradh. Ushtria persiane u shpartallua si më keq. Fushat edhe brigjet u mbushën me të vdekur, e gjaku i tyre vërshonte në përshtigje dhe rrugica. Kali i Numanit u vra, por edhe Numani u qellua me një të rënd vdekjeprurse. Vëllai i tij ja mori flamurin nga dora dhe e mbuloi me një xhelabie të gjatë që kishte me vete. Ai nuk e tregoi muslimanëve se si kishte vdekur Numani. Kur arriti kjo fitore e madhe, të cilën muslimanët e quajtën triumfi i triumfeve, ushtarët nga dhënjimtar pyetën për priesin e tyre të patrembur, Numan ibn Mukarinin. Vëllai i tij e ngriti xhelabie nga ai dhe tha: "Ky është priesi juaj. Allahu ja plotësoi dëshirën në këtë fitore dhe ai ja përfundoi jetën si dëshmor."